Në 15 prill, natën 9, janë vra 23 persona këtu mbrana në fshat. Morati Burri, djali i madh Enveri, djali i Enverit Ardeni, djali edhe ky mashtmodhi, djali jem, ky i Qikës. Ei dile kanë vëra, e kanë shtypë, kanë qënë të shpjeja me atje poshtë, edhe kanë shtetë për zhejti. Këtë va të cakrëru me thikat. Djoj djoli, dhe tiri, luft është e kanë vëra. Datat 15 dhe 16 prill të vitit 1999 janë më të kopshmet për banorët e fshatit Slovi të Lipjanit. Në këtë fshat, policia dhe ushtria Serbis bashkë me banorët lokal brenda këtyre datave, por edhe një interval tjetër më të gjatë kohor, kishin vrar hiç më pak se 45 banor. Adem Hetemi e mban ende në dorin deksin me fotografi të të birit të tij Zeqirit. I riu nga Slovia Lipjanit ishte student në drejtimin e komunikacionit kur forcat serbe e vran më 1999. Gjithë ngjarja e kopshme ka ndodhur në Slovi të Lipjanit kur kryers të vrasjeve të 45 personave ishin kryesisht banorët e fshatit të orkestruar nga policia dhe ushtria Serbis. Familjarët dhe banorët tregojnë ngjarjet e rënda të krimeve të kryera në prill të vitit 1999. Me të 15 prill, në rrëtheku natën, kënë ja qënë sa pa, që këtë Zeqiri kënë rrujat natë këtu, u bo sa pa sa ati 5 erë në shpe, që të këmë po shpijen, këtë është në kënë kësajt asë një. A thonë, bovë, tha pasha, Allah e tha, jenë në rrëthuve. Ju më re, pasha, zutin, për tha, me shqyrë, tha, krej tani, në tha, ten, ka në kiton klina, ten, ka hot, ten, ka ushtri, plës, au mush. Kur e pasë u rrëthuan në të gjitha anët, banorët besuan se ishin fshqenjët e fshatit të komunitetit sërb, ata që do të mund t'ju ndihmonin. Por, ishin ata që bën pikërisht të kundërtën e asaj që pritën banorët e fshatit Slovi. Jenë vra me 15 prill, 99, para kësaj ka paraprije data 14, ku ka narë disa inspektor të lartë të sigurimit të shtetit, edhe ushtarak edhe policor, kanë bojë inspektimin ku me vendosë të nesër me ushtria. Gjatë që e kemi ditë për këtë punë, po kemi vendosë me qëndru në vatra tona, shtëpi tona, ashtu në ndosë ka të ndohë. Të nesëm me 15 prill, natën 9, janë vra 23 persona këtu mbrana në fshat. Mënyra të ndryshme, vra 5-6 persona, është vra Jakub Kryeziu, Ramadan Kryeziu, Bajram Gashi, Mehdi Pacolli, Elbi Berisha, Agim Berisha, janë vra të cilët i kanë pa dhe qytetarët gjatë largimit. Për e fshatit, i kanë pa të pështetën për muri dhe të i largu dhe i në rrënë për oborët të sërbe. Ata e në pushkatu dhe më hanë. Gjithë jenë pushkatu për ta. Një vajzë e re 22 vjeqare, Fatushe Dubova, është vra e para dhe tjertë, e cila është dalë me këqyrë që i kanë ndesë fshatin disa shtëpijat i largë, dhe është gjujtë me sniper dhe është vra. Ta kothët mund fibre, di s'ka më nanimue. Pasha zyte, thasë me i thamë një një mund, thasë sen. A në tishat militarve i shkonë, besta i erë pipune. Që është besë me i më një mund sen, thasë me i thamë thasë me i thamë një mund. Se pa lojë dhe qëre thamë ta më rejtja, thasë këshë një thamë banja dy qishë tiri në
ka akshomin, mas akshomin, mushi më dal, ikni, thë se mas mushi më dal, pasha zhjoti, sabanesra, zhjoti, si te ban, thë krejt pran, thë keni më kumë. Ma bre, a të besë e vrajtën, thë moratin, veti pesi që të këshi. Pesë antar, një familje, besë e vrajtën, i nishëm krejt, i nishëm, kur bëjnë Fshati ishte i shpërndar, andaj edhe krimet ishin kryer në përlagja dhe vende ku ishin strehuar banorët. Kur janor na kanë bënë edhe na të qytu u dërzum. Edhe fëmija sa truhe që tu dërzum pasha zyrtje se kemi rrenë. Ngojnë edhe që pitham, ha, krej tha një, tha kan një, tha më dritu, edhe më ardhë kësojde, e i këtu, edhe në Qka keni dokumenta pare, qa keni kretë këtu miqit, i falgrupe e gjetën aty, këtu miqit. Ora nesëm kretë të ranë, vim. Kura gra, ranë më të shku aty, po kërë i qeshëm dokumentat aty, e pare të qka këshin gra dukate, sa dukate që shku aty, Allah e Rahmet bon. Që këtë gjalli qka është në Gjermani, Isa ke kohemnin. Kjo ke për para meje, zeqirin, e pota mas meje, edhe e halakoti Isa ke një përgjë, pa dhe gjithë një tyoj, kumpojës, në gjep. Qanë është kjo thatë, kjo thatë tyoj, ja ka për që shumë, ja, lavë. Nuk kemë u konë një vogë, ljoj për që madhe. Edhe kena ti të krejt dokumentat, s'ka gjënë konë ati, take, shans, nalan, hisë, kurqë, hisë. Me grohe, me bura, me thmi, me fi për fi, edhe e këpa ka përqim aty. Grohe të thmi një dajtën, i mërthyn livazin për pjet për të koritët e plitë këvizin me shkuve. Ne burna, burrat, e djemë të ri, i nalen, na nalen. Tu në kontrolu aty, në i daj këtë doa. Një dhe pas më mbit, kap ke pejre një të atje, i qitë ke knina. Ma kopi edhe zëqirin. Sa të zidi që kap ma lartë se kina posë. Non në patore kënina, ata militorë të kënë ato në njën, arenë u bënën, i murën këta 15 vetë, i zgodhen matë mirë dhe i qitën të atë militorë të politija tje. Ja nisën, një 3 vetë a 4 i vrajtën pak ma naltë, Neve nara nesën kopën për shkatim. Ata të i marken në pyjtje i marshin kanja kanja. Ja kanë morë zeqirin. Besoni me besu se nuk pjo reje. E në vërtet për tham. Ja ka i. Dup! Dup në ton. U që kjo theke jeti. U që kjo, për shfarë që kjo, nuk jemë u që kjo, për shfarë që kjo. Bumi, rrenit, edhe këtu qim shumë, e thanë, gjithje kundrat, dathi kundrat, u gërbami e dathi kundrat, im shumë që të në qafë, shkelem, unë edhe kje shesha. Shkive qam, e thanë, sa largë e këmë posë. E tha, dishi pa ndëndë. Jo një një thimi, një dhe pa ndëndë. Unë edhe këmë kjo kryje, mos më të rejtë. Jo më thimi që ishtë në kito në këtina. Ha, kishë një tja lojët. E dhe tjerë, e shte në një gjotë kësherinje që tu, me dhezë kërët me mille, me tesha, me jargona, me qak ish traktorat.
edhe dhe të moshtim atë u e fry një era, era, edhe t'i rrëkin këta unë të njëna, timi. Këtë gjallin i kësherinit, edhe këto e mërën pyte, ato, vështë, i mërën pyte të në rënë. Edhe, kërë e rrëkit i një njëna, ti gjallin të kësherinit, për thëtë, s'ka për kishë, se ka si zakon që të, edhe që ja bënë gojë, si zësi në kishën. Tha, hale për kisha, a gjë thash për kishë. Tha, Allah, tha, plu mi parë, tha, bollin, lullin e bollit tanë ka me marë. Ma bre, s'ka më marë e kur gjo. A i gjalli u kujtu, edhe t'ju iki. T'ju iki. Për ma shpina t'ju iki. Hini molli për pjetë, edhe timi, Allah e me të madhe të elshej timin e qiti timin e milet e të isha të në tonë krina pera, të bo mi e gullatës su pajke. One, me në uva, thashti, këshyra këtina nuk është dëqiri. Thashti me habibi në kënë, molit hinën, dhe kanë shu të dyra falla, grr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 
Po kur u ktheva në mikshi për Zecirin, nuk e posht thash dhe me Habibin ikën. Po, këtë djallë Zeciri që ka nërë e hi në rejnë kongë. Në përshkatim. Habibit jalshun dy rafolla, dy atomota rafolla, 40 copa shprosh i kanë atyn, nuk dina. Po me rrëk asë një tak kopë nuk e kopë. Zeynepe Gashi tregon për vrasjet dhe peripecit e saja për t'i gjetur kufomat e djemve, nipave dhe bashkëshortit e sajtë të ndjerë. Qëtu jena konë 30 vit familja jeme, me nipa, me mesa, me kretë. Erdhen s***të, e tërnë këshia, edhe hajdi dilni. 20 dit ne të mshelu ajë në thmija konëve, ty moj thmija në mosën. Po dalun, po ikun, po dalun, po ikun, se për në bje s***të rris, në ra s***të tërnë. E shka me bon, erdhen. Kur erdhen, hini një, ka bo shiritin e kush këto flok të kuqe. Hini hajdet për jashta me dalë. Dull, mas pari e në veri, të një Ameri, të një Bekimi, të një Arbeni, Arenjën dalë. Morati ka metë qëtu, me një djallë nipi, djallë i Amerit, i kishë pas vjetë në prehen. E thithë këtë angë në shpjetë kënë prehen. Arenjës në, Arenjës në. Kina bo rënë në tonë anina, në mëse 150 vetë jena konë përshkatin. I përshkëm i tërlezin e tjetën e kurtesin për mi hau vetë kjerit. Ata militarë këta të i reshim që tu ma pusht, ata për me ma vra me gri që tu ma nalt. Përshkëm i tërlezin për mi hau vetë kjerit. Edhe vesh nga kanë thonë, me zhitu shumë. Shiku me ikë mali edhe mali këtë qeli. E dhe kanë që kërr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 r
hori në rani, kënë përshkatim kënë dhe i pari plumbi, përshkëm i tërlezit, rrash gjishit qitu. Qitu ka pas një plumb, vetë një plumb, ma shumë heq. Jo ma vyte i këmë thonë më sukoqit se djelti qitë në ren, e po na i mysin më sukoqit kapuqin e borë në kryje. Atëhere ju bre theja këmë kopë djolin. Grotë jënë dollë se ka krejt, i kanë qitë me thmi me qikën, me thmi me krejt, nënë në shti bekimit, edhe shkau mu aty, dulla Jakopa djolin, a ju që u dulë kapuqin që aty hje kjella, e dulë, kur dulë drejtë për para djelve. Një dy nuk ka bon aty, vesh se
me krye ja, ja bënën këti në të servis, i qatë shakit të konë se masanena ku morë veshë në më kanë kalzu gjinje për ta. Aj, për pjetë të qitë. Këta ja bënën me krye, aj grrrr. Edhe i gjujti. Një qike ku më posta është pas jetë që më ka dekë, ajo për mas mesë e konë e ligë, nuk më shkëqke. Oj, zimë thash i mëtën ju, brënona, tha të gjujte nga nina ka hamori, tha se ju. O, vëllohi, thash i mëtën, një sh*** gushtericës sot me po njëh, i gushtericës tepër. Dypë që e këmu për mas donë, thash ka po pritë në bërmo. Kuru këtheve pe këqyri që i gushtericës, se i kemi të u katë me gjumejën në kudra. E, tha, hajde dinë së kakë, thash dalojt kolt, ju kolt, jora biljole, minë që shpo në kalë një neve, thash i sholla dhe juve zut, ju vjenë hokësh e ju kolt. Edhe është djerë gja unë, është djerë gjëna. Edhe për më dhëtë i smetë, edhe baloj, thërë të bëhatë që të zeshirin, thërë të në reca e qita në shepin, në shumë djerë që tu, mirëm, në ere, poshtë i plakunë. Jo më afruho zishtë, ta vaj. A je mirë zishtë, ta mirë, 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 besoni që nuk përrej. Aloj, mësë me drajnë një sa pakoj. Po dhe koj dhe plasë që qinë, që që ka më bune? A jo, për dha bota, më shkoj, ta heqë. Ta se ka laj, tha nuk li fituhet. Ka laj, tha s'fituhet. Edhe për më shkoj, tha më shumë mërgjit, tha me mërgjitë, tha ko më qutë. Betë me ju që ka shuë, që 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 dhëmë sa i dikë një uquë më. Të një më ledhëm, 16 vetë që aty në kanë mërë. Vetëm edhe disa orë kishte jetuar zeqiri i plagosur, pa pasur mundësi që familjarët t'i ofronin qoftë ndihmën minimale. Lasti i kësa ty, djolin tem plagun, edhe, edhe tre vetë tjertë plagun, ishte në më të ty në lasti i kësa. Po për s'ka i zeqiri që ty neshna, po sanë së nëshin minimusha, sanë minimus, mësha minimuhe, hitë kur gjo. Ka të ju ka, ka në 10, 15, 12 e lupi dhe buk. E lupi dhe buk, tha ka buk vëra, thashe di qa uni. Thashe popre, thashe kena, thashe dhe që të epëm pak. Ja dam një një kashore, buk një buk nëre, sukur dros, sukur që dros. Ka më i ka hongë një gjithë, pak edhe i hjekje e lakë, mere thashe, s'ko, një ka pak tomëll, ka pak shisho tomëll ja dhamë. Edhe për thashe, po thashe ikë një qëropatë, qëropatë. A shu zhe, thashe me të hjekë qëropatë, ftojtë bërë zhjetë mardhijesh. Jo, jo, thashe, hiqë mi qëropatë, hiqë mi. Ka më në kom hjekë qëropatë, kërja hjekë qëropatë, s'ka me patë, kom të shënë konë, okull, okull. Në rita komët. Vetë me veti thash, shkaj. Allah e s'ka vanu, 5 dakika në 12. Dikë. E shesh njëri. E Zejnepja, pas largimit nga fshati, ishte kthyer sërish në shtëpi, ku mes ushtrisë dhe banorëve serbë, kishte arritur të zbuloj vendin se ku i kishin fshehur kufomat e antarëve të familjes së saj. Fryke, jelëshe ira, jelëshe shiu, jelëshe gjameti. Asë në ka përceshin rëvina me traktur, asë me kuali, asë me kurgjo. Atë here, imi dolqe se kimi bu gjithë notën e luma të. Ndë kërën dhe unë në rëptemi pa kërë pa kurgjo. Se me të në bërë djertë mi me të në atë herim quë, e në hitu që një vëllë të aty në smalush, në dhëndrë në këbi posë mishtë, e në hi aty këna bo natën 300 kusur vitë, e në konë me një bërë me një shpi, me një tja metë. E shka me bon që të ashtirë atë arujtë në gjithë natën rushin, u quëvën sabata, dullën, hinën mrena.
unë edhe dyla, tiri sa bëhit, dyla pe atyhit, rasha vërit e pësht, e kishin shel derin me dryka pi gjikin. E gjitha një therë që aty e kceva zidin e rasha sa kak, e për pjet e jë marë kudrës. Jëm shdjerë këtë pësht, ku jëm shdjerë kënë fund, qenë gjonë, ka hmira që të ashtë i mysin qenë. I ku më drejt për zreti e rekes aty, ures edhe dëllan kiton, ku dëllan kiton nërka të në aty, që i biri Damjanit, që ushi i theshin, i biri Damjanit automatin kramë e shku të pështë punë. Erdhan kiton, kur erdha që të vëjni në barë, anë e në ma kishin prish zidin. Gjon kishin mund shëbërin, ty kishin mshel dyrt, miliona gjon, që i kishin shti, kishin mshel, me të mjet me krejt. Vojen, tha shilma ka pijikin, kush ma ka rëzu zidin atje, tha unë e përshka, e rëzove, tha se vjedh, shen a nina nuk poshu, për ti ke vjedh, ma i porim rëzotit kallë t'i orabi. Qilma tha shka pijikin, e mi cëve, mullet zë nepi, qilja ka pijikin nartë ka, me hinë s'kisha, qiri ka pijikin, shka lypim, tha qirëve. Si bona zë veq, te pësht, aty zidi qilë, dyla, qela, dyrë dulin, gjonja shkun, t'huja të krejtës, u më rëthyjën, jo marrë dhe më hiqit në shpe. I ku më po qepet në kreveta, kërku nuk janë. U aty e dita vetë këtu për para me u mëten, po edhe henes, i këshin marrë, i kanë fshtile, i kanë kope, i kanë qitë. Ajo nuk ndaloj si kërkuari trupat e familjarëve të vrarë. 14 ditë, në ditë, në ditë, unë e të hecë, herë këtë më hëllë, herë në tonë, herë kohë, të thonë kuj qutë, kuj latë, që kalëzëshin, së kalëzëshin. Sarë për të shenë këto, apo? Po, ata i kanë murë, i kanë qitë, i kanë metët se jenë dhe me shka ka posë këtu, që ka posë ku fërë ma kretë, i kanë murë, i kanë qitë qukë, i kanë vërësë, vërë ma sevë. E me shka me buë, e mroma ditë 14, se do të si di këtë është ka janë, se të shkëllë asë kur s'kun po s'kun gjo, vida i Trifkoviqe, një video kjo konë, kryse po ku tërë, sa boj unë në cëkak në atë ditë, të shë ngova për pitë, kur ngova tha, ha zëjnë për shka ko, tha shë Svedina, ti më më kardzu, tha shkuj që unë. Pa Svedina, thash, po që jo që Svedi, thash, në umyta dhe Svedi, bagerin dyrt nija, kamionin dyrt nija ne, keme shku me i morë me i quë, me i hupë. A të here, o ktheva të pështë, kër o ktheva të pështë, nuk jëm himre në hitë, që shma ka sirë të zëtë, aty nuk muj me ditë as vetë veç për e nija, i kështë në folë ti që shma ka sirë, të pështë në fund katunit. Jënë konë cona edhe... E tjeti Stevoni, dy vlasnija. Ata e në konë kështë si parsimat katunit si të hamamit kër kun heq, shkova tje pështë, kur shkova, në ka pi gjek. Se erdhën të një dhe ushtria hinin, ushtria. Atë here, o ca në shko, o se van shko, që e këthejshin kryet, nuk e këthejshin me këqyr heq. Aty pishin. Ushtria, mjekra, tëri këtu, edhe ju bëjshin një zmet. Kur një s*** thyrë për më këqyrë, tha, ca nërë, tha, ha, tha një shqiptarë ka tje pështë, tha një mëtra, tha për thyrë, ju tha së i përgjezhni, shka kajë, kur erdhen të dytë. Drejta erdhen të unë të dytë, kur erdhen, shka zhejnë e për, tha shasë, ju tha shme kalëzu, kuj quta, më ne mëna vesh ku janë, kuj quta, që ka bët, që ka marrut. Hesh dim, hesh nuk dim, në dhe fond s'dim. Kuru qua mjekra, ku kryt në qelë, vëp, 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 erdha këtë une. Kur erdha, shka për thët, the e kanë mysa burën, e kanë mysa djelt, e kanë mysa nipët, edhe pej lypë, nuk pej gjonë. Tha shi obre biri gjeta, tha shi gjeta, tha shtëman, tha he,
Aja, kini pitha kofën ne here bashk. O, thash le kofën për dhe djepat e përzin në fusha, kur jo na dolë me punua në fush. Ata kan hjek, na djep, na kimi qit. Na kimi hjek, ata kan qit, Allahi këta i kodët. Kush këj shia, me s'ka boni here, vuh, ja u kan gjit flok për pjeti shkull. Qysh, tha, këj shia, këj shien, edhe forën pas shit krejt, duhet me mbrujt. A ju, tha, me bon qitohën qështu. Shka ku ka mirë, tha, kështu me bon ju, ku ku për ju, vështë ju pas ka gjit. Edhe Feti Pacolli kishte mbetur në fshat gjatë luftës. Ai tregon se të panumërta ishin krimet që ai ka parë me sytë e tij. Thotë se vrasjet u kryen nga banorët e fshatit në prezencë të ushtrisë e policisë serbe. Po, këtë shumë. Qështë e ke njoftë? Biri i edhe që kanë ai Ljubisha, edhe kanë këta damjozi kanë tyba, ja këmë harru enën. Do me thotë ka qenë serbë fshatit? Slavit, po, po, slavit basë, ko i shiku posë. Tale ka furën, e këtyre mëre, Tashanve e kanë marë, që të kënë tesha, e kanë veshë tesha të grava djallis, gafurën e mëtën, edhe asë e lana të gafurën, djallin me vej, për gratë e veshë tesha të grava, për taj djallin gafurët. Aj pështaj. Orë fa i ke hisenit, me që kanë të lera të matë. Djallin hera të avonit, ma ka vra, një kujshisht të ketë, me që të të hëtë nëse vaj gjubro. E kanë shtit dhe në mështë. Tale e putkallëte për Shefkin. Shefkin, mas vrave me kanë mëjtë Shefkin e vërbitës. Lajnë e Sali. Sali i orë, komë ndyrë që të hodë. Te janë komë banur krejtë Slovis, a? Po, po, të Slovis. Edhe fetë, fetë, mësë po më dollë se vrave në mëmetën Shefkin, fetë, mësë ga bëhet më shku me mërë katën. Po më një gjallë për e mërë ty bëdë, që një katës në vjetës këtu në mërë. Erë një farja klovë, një farja zeti, fa kur s'kjo është të unë, që të kupos hamarin, fa i shala është i brame që kjo, fa kupos që me drasla me si, që ata tjeve që është shumë dhe, që është më shumë thera. Fa me t'i ka haji hamarin, fa e ka kapkonis dhe drasla të vërë. Tja kemi një të përë. Kur i me shku lëp, lëp, e kom qëtë në vëtërë që qëris Braviqë, Shefkin. Kur kom qëtë ato e kena kap, e kena qëtë kolitë. Kur kena qëtë kolitë, njëna kom shkë këtë qëto i zeti hasë, moj mi grafe te. Po nëri zetë, e kom marë e kom për pjetë, a i pëdhekt. A i vlave shkëtu tonë, as i qëllat të dekt, a i gjallaj për të. E këna prullë, e këna varë, ja ku vjek kuletën, ja ku vjek putin me dohan, e rripën, e këna shti, dhej. Të 86 vjeçarja Zeynep Egashi tregon se si ishte këthyër në shtëpi për t'ja kumtuar lajmin të bijes se djem nipat dhe bashkëshortin tashmë do t'i varrosnin në varrezat e fshatit. Qërë në unë ashe për të thash, unë me ditë ku janë për thash, ata dekun për, vesh dekt kanë me orë thash, në vërë të në kanë me orë. Në unë thënë kërë që a ju hja tha si kur mund gjallë me orë gjallë në shpe. Musë më rëki që shkun, ajo liria pa gjakë s'ko. Shefqet Bityqi, që ka qenë edhe përfaqësues i fshatit, numëron vrasjet që janë kryer në fshat në mënyrat më makabre të mundshme. Është vrarë edhe Rifat Gashi dhe Milaim Gashi, që janë të njëjtës lagje, edhe në afërsi me shtëpi, të cilët janë vrarë me mitraljoz nga auto, nga tanku i cili ka qenë në kodër i vendosur. Dhe në përpjekje për të dalë, kur kanë dhënë urdhë për të dalë, në përpjekje për të dalë, ata si familjarë kanë dalë, kanë shyrë, shka po ndodhë, dhe po dalin as po dalin, dhe kanë gju prej tankut me mitraljës, është dhëra Rifat Gashi, Milaim Gashi, dhe dy kanë me të plagu në Salihu dhe një vajzë Musli Gashi. Ku formën e Rifat Gashit për 8 ditë resht nuk kanë arritur të avarosin, e babai i ti i moshuar e kishte ruajtur kufomën e të birit, derisa me zi kishin arritur pas 8 ditësh t'ja hapin varën. Se 8 ditë e 8 netë babai i ti, i plak i moshung, ka qëndru me kufomën që nuk ka pas mundësi edhe me varros, derisa rastësisht ka orë një
që ka qenë edhe smut mental, e kanë ndihmu dhe ka, për me lërgu prej dhomës dhe e kanë varros në bar ashtu që shka mujtë. Derisa në fshat vritej gjithse cili banor i komunitetit shqiptar, banorët ishin detyruar të shpërnda në tri drejtime. Detyruam pak para mramës me dalë edhe na pak shpiqi me të më këtu, dalëm qitë pjesën se dishmi ka kanë shku për afërsisht këto lagja e një pjesë e fshatit. Kur kemi dalë atje nalë, pak pa më rrinë të mali, ka veç i gjujten, i kalën me koshta, me pleme, me shaka posë, prej një shaj gëzimi që edhe na e shumë, odi se smet mo thuj se kërkosh, përveç disa plegjve që janë metë ngujumën në përshpia. Si më rrim atje, natën fillum një jetë mali, me bo një strehem, një... Po ende pa më rrim me bo atë natë, mos vojtëm kur që, se erdhën lajme që janë vra, 24 vjetë fshatë, edhe ko pas ku e në arshin lajme ku vra, kjo vra, aj, vra, aj, edhe... Në fakt kështë, kam qenë strukturat të organizimit, fshatit, o dufke me komuniku bashk me pjesën tjetër edhe me dëgjumë që jenë vra 24 vjetë të ditën e parë, 15 prillë. Jenë vra pleqë, jenë vra gra, jenë vra fëmi, edhe vra tri, edhe moshët të ndryshme. Është karakteristikë me vequë se aty kanë diktu të njësë me ftyra të maskura, kur i kanë rëstu dhe i kanë dopi grave, i kanë morë gjesendet, stolije, ari dhe mjetet tjera monetare, ka diktur në resht të dilpi reshtit e jak ha. Një Isak Bytyqi, cili për para ka qenë polis në kohën e kalune, po sigurisht supozohet se e kanë njofë për e therit dhe është ekzekutue me tre pluma aty në prezencën e familjes dhe fëmijëve. Është kall, është vra, plaka 83 vjeqare Halime Gërbeshi, e cila në tend që jenë vendosë malë, edhe është kallë tenda dhe është kallë dhe trupi, është karbonizuë dhe trupi saj. Ka ora një, filloj më duk gjujtjet ka hona Plitkovicit, atje tankët, ja fillun me rafalët, malit të udje këtu afru, edhe na afru, unë isha me dorën zemër, me tri familje që tu eshme të migjallarëve, një falivalli tonin, buz malit të regullu, kër e posh ju afrun krisma, të u dyke që janë të orë ka hna. Jo thash grave të mive, hesni, unë shkoni bënë bashkë në atë lugun e demes, së unë porri me pleqit, e këmë posë babën, nanën edhe migjen. Edhe të në reqë aty në ajdonin, në va, ata të afru, u dyke, ashen rafalët pa ndërpre. Pak për mineve me anja 500 metra, i netëm krisma të aty këshin pas vëra 5 qytetarë Zhegovcit. Mesin e tynë një kastria të konë 16 vjeqarë. Edhe paret ju kanë marë, se masan e të një kim gjatë bisedave, edhe javë kanë rrë edhe djarin, edhe të mund ata 3-5 vetë i kanë ekzekutu atë. Prej atyne kanë arë atë të na, kërë u afrun nga atë, unë e i lash prind të atë edhe migjen, se thash po shkoj të po bona bashkë të fëmija, ku ju kumë thonë, edhe jam fillu, buzë i livallë, jam hi në atë lugën e demes, kur jam hi në lugën, atë pjesa masovika atë, këshërë, unë e për mosë, këshërë, s'janë, s'kanë mri ata, ata ishin ka nëllë pak para se me shku aty në lëgë në malë, kanë thonë, e nëllë me që të s'na pengë kërkush. Fatkesia e tyna, dhe se në ashtë me pas konë tuba, pep, në njënë ishë vra, po nuk ishin mujtë më vra të tretë, ata përshanë, dy djemë të migjes, edhe i tjetëri tretë, që janë gjithë aty jashtë asoj mosës. Edhe mësë me zgjatë erdhe në rrethekun, ata një pjesë prej naltit, një pjesë prej livallëve, një pjesë për i rrezës, kështu krit me megafon, me janë konë me përcjele, dush s'ka pas ka qenë ku, një pranverë e vonë, edhe të rrethu, o s'kesha shka, u gjeta unë në rrethin e pa familje, faktikisht unë u gjeta aty në mesin e shumicës, edhe kur kanë ardhë aty, kanë mri, veç në kanë përtit, janë dalë aty një farë lukine, o konë një farë i vadhe, rrështënë për një edhe kejtë kapuqat e bardhë një gjunë tukë, dhe fillimi ka qenë kë. Mesin e, ka tjerë të gjojtë në krejtë, mesin e ty nuk o një minatorë që do një kojshibile, atina dhe gruja, ta një qatë në atë nesër të vdëqë. Ajë nuk e ka njëse, u konë pak pej vesh vejronë, se ka hje ka po që në veç kërë kumë po kërë kanë. Në prajnë të asaj gru, sa e gruja e smutë, të e majtë ajë. Veç kërë kumë po rëtullu, e gjojtën në prajnë, sa e vrajtën, janë në spacullin.
Vici për shkak që se ka nia, se jo që e ka mojt, ka puqen normal, se se kondrani atë me mojt dishka, se ti ishin të rëdhekume me pushko mitraliza, me krejt, u pregaditin të amon për një masakër të kështë të koordinume. Edhe, në kanë thonë, hajde një ka një, të në plashki, të i qitë, gjitho sen, gjitho detaj, me dokumentacion, me të holla, me ari, me gjithë shka. Në kanë një fër filteri, edhe burat, e gro në kanë palu buzë molit, kër e kanë kry krejtat procedurë të plashkitjes, i kanë rëdheku atë dy kjerë dhe një traktor, ku një kjerë dhe një traktor aty, një kjerë i radhëjten pushko mitraljuzat dhe i bëjshin ato rëth ato redeni, i vazhdojshin se i dëfshin shkurt që kanë pak, i lidhshin halo dhe të në mojtë ligjerota. E keni lipnatën që ta shikazojmë ju për në gjunë ushtorët e kësi fjallë, sikur ata, ato Shqipe e Morovës atje, Morovës Gjilanit, pa maska ta, kanë qenë, dy kanë qenë pa maska. Tjertë jenë konë krejt me maska, një me shirët borë, një me të kuqë, ata jenë konë pa maska. Edhe folëshin Shqipen mirë. Ikin dë tri, e po e shohen që para ekzekutimit, se veç i paleshin buzë molit, na tu, ata buzë molit, tu i redhip, tu i ra. Kur ka orë që këj rasti, ata një dë tri, një lëllë edhe një tjetër, Habib Dubova ka një këpejtu, se e po që të ekzekutum, se të ekzekutum, therën hinë në malë, si kanë hi ata në malë, ma nuk ka vazhdu procedura e maltretimit e rrës. Kanë dalë dy me automatika dhe i kanë gju, mununë me vra, smojten, nuk i kanë rrëk, Viljat Lulli, vishë në gjeshtë që të ka rrëk, njonin heq, pështunë ata. Në qatë edhe dhemë që shë ka posë ku shkëmi të rrëzën, atë vishë ku a hi aty, në shkajnë kanë aty në radhë. Vishë kemi po kur ka në radhë të kont. Në tupë që to ata, veç komplet bileqëton i kojshi, aj prim dhe ti në afru, ka pokin e kres, i afrejke, se ja qojti, krejt e prejti. Dhe mësë me zjatë, e bënë hëna dveje për e veç në kanë thonë, e me këte në prej malit, sa jemi konë atë. Jemi konë dikon rrëth, një qenë sigurisht. I mi këthy për i molit, tamon dy hopa i kemi bo krejt, ato shka i pregaditin maheret, katër automatik, dy pushko mitraljezi kanë posë, komplet i kanë shprasë në turm, gjashtu qësh kemi hi në malë na, dheri sa fishikin e fundit. E unë përbes, unë familjen e desha që, se unë ishin krismat, e desha që i kanë vratë, asë tuk skena të, momentin që i kanë lonë, i kanë morë qatë kjerën, qatë veturën e, që e patën armën ta, edhe një traktar, e jenë hype, e jenë këthyte poshtë. Një kushere për më bënë, aje gjallë, për ja qoj dore, se zguzesha, thusha mos jenë halo që to, a dherë. Vëgja që uva dore, që po gjallë, po, se di jam ka rogë, ne i fyshe ka jo. Edhe levize e poshtë që jo, nuk më ka rogë, asë një edhe jem që. Si jem që, minë herë, po, të te konë një shoki shushicës, një rajë fshalla. Të dhonë shpirti, e kishë rogë, për blumi përshko mitralizit, tej për tej. Asë 2-3 minuta s'ka jetu. Pak maraton një musafir se kemi posa dhe musafir na prej Prishtinës. Ato që ashtu kishë rogë, qështu përshetet në konë tej për tej. Maraton, Donë, Ramadan Dubova, Aranë, aty të plagum. 12 jenë plagur, në qatë mirë po une merën në kisha të familja drejtë, në drejtëm, dhe desha tuk s'ka në orë aty janë. Edhe kum jam njës drejtëm tyne, jam marit, ma ju li valit. Ta mën këmë dalë në altë, kur po më të regon një bashkë, ofe, hajde, thëse që gjeta këta djemë të migjes tonë, të tretë dëvram, i kishin maltretu, i kishin dothë, i kishin edhe prej afarsis, i kishin ekzekutu, të tretë. Të bejtushin, shajipin edhe fajikun. Dy djemë të migjes, tretë djemë të migjes faktikisht i komposta. Ferizi edhe sot e ka shumë të vështirë kur tregon se si kishte gjetur kufomën e nënës së tij duke u djegur, kurse axha i tij ishte vrarë me një plumb në kokë. Tash babën e nënën kësjër kusht, kur po më thëtë dikush, jo, nëna që të u konë, po u hi në atë parë që kemi ndërheqë, atë në cingjera, se unë i lash jashtë, kur shkoj atë, si shka me po atë, të u konë, gjithë shka krejtë, pesho, a ishë kolë, ishë djegë, gjyë, ma shumë se gjysa. Edhe ku marë, qashtu e ku më hjek jashtë, e jem shku, ku mu shuje, e ku më fikë kufumën, e ku më fikë pej zjarët, ma shtirë se me po, kufumën të u djekë s'kesh, si pisha po djekë. Edhe më nëzë e ku më fikë, e ku më nalë zjarën, edhe e ku më të rjekë prej serës jashtë, edhe
mësë mësë gjatë, tani, baba i shkon, sa jo kon pak maj fort, kë bigja dhe nana e në konë, faktikisht dë vjetër, dhe s'kan mujt me lëviz, aj, si kish po që jënë, kanë po që avni supën që kanë gjuhë në Lival, u ronë në reksi, po vrajnë, ajve që ishtë dollë mas një cungë, që atë, kalzejke të një qëshi, i ka marë komondat, hajtë në guë, direkt kalzejke, aj qësh ka qenë në rastit, të në që ka shpëtu, aj ka shpëtu, baba. Jo gjithçka përfundoi me vrasjen e banorëve të fshatit Slovi. Banorët të tmerruar nga krimet e rënda të kryera në fshat ishin detyruar të largoheshin. Kur u kthyen, të vdekurit nuk i gjetën aty ku i kishin varrosur. Forcat serbe për të fshehur krimin i kishin zhvarrosur të vrarit, një pjesë e madhe të cilëve më vonë janë gjetur në varrezat masive në Serbi. Nestrit kur i mi qua, u tërbu njerëzë se ata qaq kremë banën, qaq keq o sjellën që me pas mujt Australinë e këshin shkel njerëzë, qaq. Filum, s'kisht tjetër zidhe, më varë masev Livat, në Livat, ishë prune jonja, s'kisht, desha edhe filum, po fote erdhën edhe do tripe jasaj pjesës tjetër që nuk e kanë përjetu këtë gjarje. Në ndihmun ata shumë edhe e qelu ma dvarez edhe i të bumë se kanë qertë. Shpëndon ku fumat, fatëbarsisht u konë një me një kodi, një bashkëfratar aty me kërë, i bënëm bashkë, i radhetëm, një shërën fukonë si hoqë aty, i bënëm na ceremoninë varrimit mënyrën që është detëm na në gjatë kusht e rëthona. I radhetëm e mora një regjister, i shkrujta emnat pej, por se u pretë ke liria, dorën zemër, deshminat, dhe të bojnë fardo krime se ish situata që e pa moshme pa përfundu, se ishin bombardimet e natës, ishin bide spoko, dhe ishmi kur ti nxjerëmi, e dim radhitjen atë, e dim kush, ku është e bona listën prej 16 vetëm, se të nestit aja gruja ka vdike, januzit, e ba rrasëm, ajde nja 78 vazhdu ma të njët mali, mas 78 vetë, unë e kom njët nga dime, që të një fshat nga dime, një me ke kime pasë. Mas 30 ditëve në dëgjoj të lajmë, përdojnë, nuk janë i janarë dhe kanë marë ku fumat. Së par besë, në besuva vashë është e pamunshme. Edhe i gjetëm të shumë, vjen konja 3 që kemi vepru para luftës me ta nga dime dhe drejt marit, kur shkum. Me eskavator i këshin dhe pej natës i këshin i, me lugë, një kamionet edhe batajnicë. Faktikisht nuk e dëshmina mas lufte, një vjetë dy kemi lufte, vend s'kemi lonë pa kërku. Gjdo sku, gjdo kush nga thëjke të dikon, molja se mos pijon. Kështu që një 4-5 vjetë kemi përkujtu aty, veç që kemi caktu vendet, varresat e zbrasta, kemi dalë, kemi qitë lullin vende pa kufoma. Po fatë barsisht, ajë rasti i batajnicës ju zbulune në Petrovosel, atje u identifikun ku fuma tona edhe kështu që kjo kalvar zgjatit deri me 2018, faktisht eshtat e fundit bile koka nanës, veç pjesët e tjera janë kon identifiku. Koka edhe një djallë këtu një kojshi pjesë e gjymtyrëve janë këthy me 2018, faktisht janë këthy në vendin e tyne, e kanë një varë për kujtim, kështu që ata barbarë, edhe që të e banin, vrasjen e krejt, po djegjen plus e shdukjen e kufon. Dhe, drejtësia për masakrën e kryer në Slovi të Lipjanit nuk e ka dhënë fjallën e vet asnjëherë. Banorët e Slovis thonë se pavarësisht dëshmive të ofruara, vetëm një person është dënuar me 20 vjetë burgim për 25 persona të vrarë e të masakruar në këtë fshat. Fatkeqësisht, përveç këti që është dënu me 20 vjetë, që ju thash më herët është talje për gjithë të kufoma, për gjithë të martirë, dhe është talje me neve, me veprimet që i kanë bo, sepse po thua si pas ligjeve të atëherë që më është dënu, sepse veprimet kanë dohë atëherë. A ka pas asni, persona tjerë të dyshem? Ka dyshem, kemi deponu në atë dëshmi, shumë të fëqishme, kemi deponu, nuk e di, këto është fajtë të drejtësia, nuk e di ku e ka ngecë problemi, është të qëdeshme që shumë herë hasmi edhe në ta që jenë dëshimt dhe kanë dëshmi sërbë lokal, hasmi që ata një numëri ty në gjindën edhe në Kosovë, jetu në Kosovë dhe nuk arrestohen, për këto është shumë e qëdeshme. Baba e qëtina,
që e shtinin hafsi 10 vjet. Ato për jet, jo për 20, po për jet ka vije. Po këta, shka jon t'i bu tënd, nuk o t'i bu kur kush në bëhet. Pas dënimit të Goran Stanishiqit me 20 vjet burgim për vrasjen e civilve gjatë luftës në Kosovë, kishte reaguar edhe këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit, duke e quajtur këtë drejtësi të pjesërishme për viktimat e masakrës në fshatin Slovi. Të akuzuarit i shqiptar. O, përse në i vritura. Denimin me burgim. Kazimi, zatvorën. Nuk ja vërtetuar. Po të vërgjimi. Denimin me burgim. Kazimi, zatvorën. Në kozë gjatë e prej 20 vite burgim. Por 24 vite pas ngjarjeve të rënda, kur dëshmitarët kryesor të këtyre ngjarjeve tashmë janë në moshë të shtyrë dhe disa kanë ndruar jetë, askush më nuk është duke u marrë me sjellje në vend të drejtësisë për viktimat e vrara mizoresht në fshatin Slovi të Lipjanit.